Atëherë, në qoftë se ti, në qoftë se ti, jo, thjesht një pyetje e vockël. Bledi, Tea, bledi. Mund të ta bëj të një pyetje. Po, okay, më fal. Në qoftë se unë gënjej paftursisht, të gënjej. Ti mua, dhe këtë e kemi parë të gjithë që nuk mund ta kthejm të keqen me të mirë, këtë e kemi parë. Ti si do ma ktheje, pasi unë ty, çfarë nuk të kam bërë brenda atij programi? Dhe çfarë nuk kam thënë? Çfarë të kam bërë unë ty brenda atij programi? Çfarë nuk kam thënë ti, çfarë nuk e thënë për mua brenda atij programi? Dhe në mënyrën më të shëmtuar dhe më ke gënjur sy për sy dhe Tea, unë këto ty nuk t'i harroj. Dhe s'ka për të t'i harruar. Do t'i mendosh, do t'i elaborosh dhe do vish do më thuash. Tea, e shkëpusi ju sa... Se qëtitërisht, pse nuk kam pasur debate me Andinon? Unë nuk e dinë dhe të drejten se qëfar ka Shqipja dhe mua, pse është ka shpasionante me mua, kisha ca të omira të mira, sepse të tishe ka që të rehequr nga unë. Por gjithsesi, e prisja, ma dje dhe kur më ke bërë ftesën, kam thënë që ajo Shqipja aty do na e marri pak shpirtin me iderat e saj. Mund të përgjigjesh qoftë iderat e saj. Të vërtetat e tua, jo iderat e mia. Mos e kthe si çdo tisë, nuk jemi në emision. Pra ti ai ka nxjerr vetë vërtetat e saj. Jo, nuk ka nxjerr asgjë. Po shipet ta dëgjojmë te, më shipet të dëgjojmë ti. Ato që i përkisnin publikut, ajo i kanë nxjerr. I përkisnin publikut, cilat i përkisnin publikut Ana? Pjesën që si u largua nga emisioni. Duke nxjerr pasi erdhi nga Bogdia, duke nxjerr, duke i bërë reklam vibratorëve në drejtimin tim, do të nxjerrim çike vetë. Nuk e faj, po nga që ti ishe shkarkuar 2 muaj, 3, 4 muaj e gjysmë, edhe kishe hallin dhe ne të tjerë. Po ne kemi mbajtur rregullat e programit, kemi kam nevojë, deri në fund. Po pra, po nga që ne shkojmë situatë. Po na tregojë vibratorët, po na tregojë nuk është e nevojshme, po e dashur. Nuk është e nevojshme që të nxjerrësh ato që nxore se fundja. Ne privatizojmë emisionin e dashur. Ne janë